shfrytëzojë ekranin e televizionit tuaj, të bëj thirrje të gjithë qytetarëve në Tiranë dhe në Bashkë Shqipëri, këto momente teje të vështira, të ruajnë gjakftësinë të vetëpërmbahen, të shmangin aktet e dhunës dhe të kenë besim tek zgjidhja politike, duhet i garantoj ata se unë do të jem një protagonist i palkundur i mbrojtjes së idealeve për të cilat razem Hajdari, i mbrojtjes kërkesave tyra të drejta, i një zgjidhje e cila do të japi, do bëjë të mundur që Shqipëria të kapërcejë këtë krizë të thellë. Kërkoj nga kryeministri Fatos Nano edhe një herë të tregohet, të tregojnë momentin e fundit vendosmërinë për të mos thelluar me tej krizën, të jap dorëheqjen dhe të jap mundësi forcave politike për një qeveri teknike, të jap mundësi forcave politike për të dhënë vendit një zgjidhje politike. Çdo krizë, në çdo rrethan, ka zgjidhjen më të mirë, zgjidhjen politike. Faleminderit.